Ambasadori i Malit të Zi në Tiranë Ferhat Dinosha ka dënuar sot dhunën e ushtruar ndaj përfaqësisë diplomatike shqiptare në Malin e Zi. Përmes Radio Televizionit Ora News, Dinosha u shpreh se fajtorët do zbulohen dhe do dalin përpara drejtësisë. Deri tani janë në hetim 3 persona. Absolutisht, palemaleze shpreh keqardhje ashtu si thash, si bëra dhunë në emër të palemaleze sot dhe shpreh bindjen se këto gjëra nuk do të përsëriten. Është informacion i mirë se tashmë janë procesuar 3 persona, të cilët janë kapur dhe dihet për kë është fjala, do të shohim kush do të jetë rezultati i hetimeve, por absolutisht këto gjëra nuk do të ndikojnë sipas mendimit tim. Dhe si pas asaj që e di se është sjellje e palës malezeze, nuk do të ndikojnë, nuk mund të ndikojnë në marrëdhëniet e mëtejme ndërmjet Podgoricës dhe Tiranës. Në lidhje me incidentin në ndeshjen e shumë përfolur me Serbinë, Dinosha shpreh se kjo situatë duhet të kalojë sa më parë nga politika të dy vendeve.